أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك لتهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من الله تجيب الشرش من الشروس فلا نريد أن تتعقل بدم الله وفرش الجود باشد بكين الله تشوشن بتدرقوع المدين محمد عليه الصلاة والسلام بفاميليا نتي تفاصل تتدرقوع بشوقة نتي بسنين تمتجيطة تاشن ليكن ذا فساروغة نتي دير نتي تنجكين ليزة تداشن نجمانا كلومة فولا باك بر فوندين أمير folën për fundin e mirë, disa nga shenjat e përfundimit të mirë dhe disa nga shkaqet që e bëjnë robin të ketë një përfundim të mirë. Dhe përgjithësi mund të themi që në qoftë se robin e mbyll jetën e tij në një punë prej punëve të hajrit, në një adhurim, në një ibadet, kjo është një nga shenjat e mira. Dhe e lusim Allah subhanahu wa ta'ala që në mbyllë jetën tonë në adhurim, në mbyllë jetën tonë në adhurim. Lezën të dashën, çdo gjë që e bën robi, çdo gjë që e bën robi, le ta di se e ka për veten e ti, e ka për veten e ti. Në një hadith të madhë, thot i dashmijot sallallahu alaihi wasallam ashtu si kurse transmeton nga Allahu subhanahu wa ta'ala, është hadith kutsi, thot Allahu subhanahu wa ta'ala: ja ibadi innakum lan tablughu dhurri fatadhurruni, o ju robët e mi, ju kur nuk do të keni mundësi me bërë këmbë, ولن تبلغوا نفعي فتنفعوني, as kur nuk keni për të bërë dobi. Pra robi çdo gjë që e bën do ta bëj vetëm se për veten e tij. Nëse do të bëj punë të mira, atëherë kjo është një shenjë e mirësisë. E nëse do të bëj punë të këqija, kjo është një shenjë e keqe. Lutim Allahun ta ruaj nga kjo. Dhe puna e keqe le ta di robi se është shkak për çdo vështirësi, siklet që do ta gjejë robi në jetën e vet. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala: "Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum." Dhe nuk ju bin ju me nëjë musibet, nëjë keqe, vetëm se kjo është shkak i asaj që kanë punu durë tuja, është shkak i punës tuj. Dhe thot Allahu subhanahu wa ta'ala: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. يعني شفاجر فسادي شكاقنيمت نطاق نطاق دا ندير پر شكاقنا قويت پر شكاقنا أساي چه كاپنو بيري يا ديني پر شكاقنا أساي چه كاپنو بيري يا ديني. لازم تداشو كاكين صحابت أدن يرزي تديشن جثمون اكيشن فروب momentin e vdekjes. E kishin frikë momentin e vdekjes, sepse askush nuk e din prej nesh se si është shkruar kalemi, se çfarë është shkruar për te. Në një hadith thotë i dashmiun sallallahu alaihi wasallam: inna ahadakum la ya'malu bi 'amali ahli al-janna hatta la yakuna baynahu wa baynaha illa dhira. Do shta ndonjëri prej jush bën punë prej punëve të mira, të cilat e shpinë robin në xhennet,
Dhe një sam dafot, aq afër xhenetit sa një distil dhe xhenetit kënë gjenë vetëm një krahë. A shumë afër. Si me thonë me dalë shpirti dhe më futë. Mirë po, ka i problem. Fe jesë një po alejhi këta, fe ja'melu bi ameli ehli nari hëtta jetë hulaha. Mirë po, a shkullë diqka tjetër. Fillon dhe devijon robi, ndryshon punë, fillon duke bo punë prej punëve të banorëve të zjarit, dere sa të futëm të zjarë xhenemit. Dhe si kanë thonë djetarë, kjo për shkak sa ai ka bo të punë të mira, të cilat janë duke njerëzit punë të mira, mirë po, nuk ka qeni sinqerë të këto. Edhe tjetra, وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار حتى لا يكون بينه وبينها إلا ذراع فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها. ndoshta dikush tjetër punon gjithë jetën punëqia derisa mos të jetë disa ti dhe xhehenemit vetëm se sa i krah largësia. Mirë po, ndryshon punën. Ka pas disa gjona vese të mira në zemrën e vetë. Ka pas disa shenje të mira. Ka pas një diçka të mirë në vetë vetën e ti. Dhe, fillon dërshon robi. Fillon duke bo punë të mira. Deri sa, të futët në gjennet. Pra nuk e dim nëse si i kemi përfundimin. Inna me l'a'malu, bil khawati. Thot një kashmion, sallallahu alaihi wasallam. Punët vlerësohen me atë fundin. Si ta kemë fundin? Pra taj robi hecën me fri. Me shpresë madhe të ka Allahu Subhanahu wa Ta'ala që t'ja pranoj punë të mira. Mirë po, prapë se prapë, duhet me qenë vigilem. Kjo frikë është me bo robin vigilem dhe jo me bo robin pesimist. Frika ka vdekja është që ta bo robin sa më shumë vigilem, që t'buroj sa më shumë, dhe bëj sa më shumë punë të mira. Sa Allahu Subhanahu wa Ta'ala nuk ja humb robin punën e mirë. Nuk ja humb Allahu Subhanahu wa Ta'ala robin punën e mirë. Thotë Allahu Subhanahu wa Ta'ala inna la nudhi'u ajra man ahsana 'amala, ne nuk ja humbim atë mirësin, atë që ka bërë punë mira. Nuk ja humb Allahu Subhanahu wa Ta'ala mirësin robin. Dhe në një ajet tjetër thot Allah Subhanahu wa Ta'ala وَمَنْ يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ وَهُوَ مُؤْمِنٌ فَلَا يَخَافُ ظُلْمًا وَلَا هَضْمًا. Dhe ajë cili bënë punë të mira dhe është besimtar nuk ka frymë prej zullumit, as prej mohimit dhe dëshmëqizimit të pohës të ti për njërë, s'ka frymë ajë cili bënë punë të mira. Sepse në ato momente që robi ka fryk dhe i hiqet perdja, qarë zgret qëtësia prej Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Dhe sikur se e thanë, vin me lajket me formë të bukur. Vin me lajket me formë të bukur. Vlezët të dashëm, tregun në gjumën e kalume disa ka shkaqet e vdekjes së mirë. Mirë po duhet me ndaluat dhe diçka të shenja që mund t'i dalin robin në ato momente, mirë po Zoti me mandin vetë në rujtë, që nuk janë shenjat mira, që nuk të ngrohin zemrën, që nuk të ngrohin zemrën. Djetarët, hershëm kanë folur për shenja jo të mira, dhe shumë histori kanë të regu, sa Allah Subhanahu wa Ta'ala mund t'i hapi dikujt prej robëve, disa prej shenjave, mund t'i gjojnë e shumë dënimi, dika që mund dënohet. Sikur se ka thonë Imam Dhahbiu, ka thonë Imam Ibn Qayimi, që ndoshta Allahu Subhanahu wa Ta'ala ka raste që dikujt i tregojnë diçka, një shenjë. Dhe kanë përmendur shumë, Ibn Qayimi i tregon në një rast ku i dikujt kishte afruar vdekja, i thoshte rob, thuj la ilaha illallah, se thonte, thuj la ilaha illallah, nuk e thonte derisa tha që unë e mohoj këtë fjallë, pra ti duke e mohu. O lezëm, nuk ka mundësi që robi tjetë besimtar të bojë mund të mira,
Jan tia tersedi ada tevi waktu momenta ada masafot ya la la ilaha illallah. Dhe pun të pasit njithesh, ashtu të takesh edhe fundit, si të njithesh, gjatë jetë e statër, në qofë se të njithesh me pun të mire, në shala, da shpresëm që me pun të mirë të mullësh. E po njofte me pun të kia, Zoti me mandit, dhe në rujt. Imam dhe Hebiu, transmiton në librin e ti Xhami el-Ulum wal Hikam, nga njëri prej djetarve, Abdul Aziz ibn Ebi Ruad, thot që është prezent i herë të ki person duke vdek, dhe fillun duke i thonë, thuj la ilahe illallah, thuj la ilahe illallah, dhe refuzoj të thonë, thot për djetari, pyta për te më mrapa, dhe më thonë që ishte alkoholist. Pinte shumë alkohol. Bonte gjunaf të madhë. Bonte gjunaf të madhë. Edhe si ky gjunaf, çdo gjunaf të madhë që mund të bëjë robi, mund të jetë pengesë, aty mund të bëhet pengesë në këto momente. Mund të jetë pengesë që ai thotë fjalën e shahadetit në këto momente. Njëri nga Hoxhallari që ka qenë morë merët shumë me larjën e gjenazën dhe thotë kam pyt shumë veta prej atyre që merët me larjën e gjenazën dhe dhe njerëzit nështë mund kejt pak, gjithë kushi mund kejt një gjuna, historinë e gjose, njerëzit klasën. Para si gjithash duhet kemi parësyshit një shka vëzën të dashën. Robi, a i cili lanë gjenazën, duhet jetë njeri i besushëm. Duhet tjetë njeri i besushëm. Pse? Mund shikoj shumë gjona në këto momente, mirë po nuk është e mira që me rritë me dalë dhe me hapë të lalin. Që kena pak shumë, kena pak shumë. Nuk është e mira. Në qovë se këto djetarë kanë përmendur disa shenja, mund t'i kanë përmendur mas i kanë kalu shumë kohë, që njerëzit mos ta njohin se kush është e kur për këmbohet fjallë. Pra duhet me erujt njeriu, gjallë dhe tek. Edhe gjallë, në qovë se shikon të meta, mosëri duke hap të lalin, po edhe i dhek, mosëri duke i hap ati të lalin. Në qovë se shef shenja të mira e përgzoj njerëzit, se kanë qef njerëzit, e në qovë se shikon shenja të qia, mosëri duke hap, o, pan këtë, pan këtë, u bo shumë, u bo i udzi, u bo së të rizi e të thash, jo. Ka përgjësi dhe i zëmë. Pra ne duhet me mullu. Ka një kohë, në është da rogim më të flasi, përshim si kur se jemi duke forë të ashti, përshim një një zveti, që rogim të ketë kujdes, që të mundohet, punohet, që ta ketë fundin e mire dhe jo fundin e keqe. Po jo dhe i zëmë që, kena pa filonin, a, ba, ba, si vdi qaj, zotin arrujt, i doli ere keqe, u bok shumë, po ashtu, jo dhe i zëmë dashu. Nuk lejohet një gjatje. Pra ndaj, a i cili lanë gjenazët, duhet të ketë emanet dhe mos të flasë. Në qovë se vjen koha, vjen rasi që do të tërgoj një diçka në histori, mos ta personifikoj që të njifet se kush është, se mund të ketë njerës se cilët e njohin. Edhe se robi lëndohet, robi lëndohet, sidomos pak është ti mund nga humja e ati që do, pak ti folësh e në ti keqë e jo këshu i ashtu, nuk shkon kjoj Muhammed, nuk shkon kjoj Muhammed. Thopi Hoxha, kena pyt shumë prej atyne që lajnë të vdekmit dhe po thuj se të gjithë bashkohen në disa veqorin e disa cilëci. Thonë që aji cili ndron jetë, vdek, do më thonë, vdek jetë mirë, gjatë si puna ati personit që është duke flejtë qumë. Qëtësi. A thamë, të rëgumë që vjetë me lajke në një formë bukur, pra si kur është duke flejtë qumë. Nuk të allohë. Mirë po dhe Zotin arrujtë,
a i cili dhes në vdekje të keqe, gjanë si njeri i tren, si njeri i fiksu. Dhe zakonisht ndryshon ngjyra e trupit, dhe më thonë anon ngjyra, dhe më thonë në tënzime, zulumi, gjunahet. Gjunahet nuk kanë dritë, nuk ta hjeshen pamjen, Zotin arrujt me madhin e vetë. Shpeshe e nëndin që robi mund të shikoj shenja kur gjatë varimit. Në është apo të pysër si do mos vjetrit, dhe të gjesh në një që do të thotë, valla i kene qeni herë me i gjenozë dhe në kurpa hëpë ku futi gjarë për aty ke vori, Zotin arrujt. Jo për në gjopo, i rastin më ka tërgu dhe gjaja, gjaja i me ka tërgu. Dhe me pytë rëzik, të regon në dhe se kur gjenozë, Zotin arrujt. Pra, ka pa, kanë qenë duke ashtu edhe qartë, po në është ta nuk e shohin tjetë, dy tre veta, po ëpë, u fundë, kjo nuk është shenjë mirë, kjo nuk është shenjë mirë. Dhe sa e sa raste, bile si raste, thuhet se ka ndodhur në një nga vendet arabe, që sa herë hapshin i vorë dhe gjeshin gjarë në mrena, dhe gjeshin gjarë në aty. E morën në qitën, prej vorri, jo sotën policie, shtu e kapin gjarë në mund, kure varrosën atë, tha le bëni një lëvizje të madhe, të papame, të fuqishme, thotë edhe vetëm se u fut aty mrena, thotë u trenë njerëzit u largojnë. Zotin na rujt. Zotin me madhin vetë na rujt. Por se janë gjona që duhet me i ditë, duhet me i ditë pse, që roku me përkujtu me reflektu. Në është ta një gjynaf, në është ta i gjynaf të madhë që ti e bot të pengon dy nga vdekja mirë. Në është ta i gjynaf të madhë që ti e bot të jetë ty i shenjë keqe. Zotin me madhin vetë na rujt. Pra ndaj, robin punojnë kajrë, robin punojnë punë të mira, duke shpresu njërësi të kalohë në Subhanahu wa ta'ala, dhe të kejtë frykë nga ato momentet e vdekjes. Se të fliqë Zotin, në është ati e mëj miri, fis, mëj miri në publik, njërë në gjithë njërëzit për burë të mirë, mirë po kejtë gjinovë që të fliqë Zotin kur të vdesësh me te. Thote, njëri, punon të që vjetë të vorët, hapë të vorët, vdikë në robin, një këshin njerëzit, një të havorin, një t'i vjetë qefina, po t'kishtë në i dhonë florimi i doli i thesarë për barik, do më thonë, këtë mund bënte. Mirë po, boni to dhe ke Allahu Subhanahu wa ta'ala dhe e pyten, po ti, e thot, kam hapë vore me mire, thot. Mirë po tha, vëllaj, thot, kam pa, pa kohë kishte që ishte varos, e shikoja jo në drejtimin e kibles. Robi është e mira që me e di se në asaj rrugë jemi se do të flasim gjatë edhe për namazin e xhenazës, për mënyrën e varrosjes, po që edhe me e di robi kur vdes drejtohet nga kibla, krahu djathtë tjetër nga kibla. Ashtu sikur se flej gjumë që thehesh dhe anon krahun e djathtë. Ashtu e sunetit me fletë në kravën e djathtë, edhe më pëthy, me ftyrë nga kibla. Ashtu duhet pozicionohet dhe i vdekni në vëtë. Për ne, për Shqiprin, kiblen e kemi nga Juglindja. Kiblen e kemi nga Juglindja. Pra kravë djathtë ftyra dhe tjetë nga Juglindja. Edhe qarë po ty, thotë saj kishin varos, thotë, vetëm se e shifësha ftyrën jo nga kibla, dhe viju ftyra. Jo në drejtim kibles. A dhe thash me vetën time, pa tjetër to kanë bo prej aty në gjinaheve, që Zotë i fnishin në këto momente dhe nuk i aktheu ftyrën aty në nga kibla. A dhe përkujtove në revet që do t'i dita anë ti do vdesesh e në rrezik edhe ti ke për të boj tjilë. Në një ras tjetër thotë, dikushi po varosin, po rrëmulloshin vabi minionit, unë e ktheva nga kibla, a ti ju zhyste koka, në dhe, si që është duke flej, robi, ju këthen dhe koka nga toka, ju zhyste për poshtë. Unë e këtheja e pashtu, unë e këtheja e pashtu. Tha, e lashe, mylla, se faktën këtë që kemi pa, në Medine, kur favrosën bëhet edhe një si një gjëpë, si aneksit. Më thonë, edhe ajo pjesa myllët me qepiqat. Dhe në qërpichat bëhet si mura të, në thonë bëhet si dhomë e veçantaj.
ka që e kemi patur do thonë nga Bulgaria Marosit. Edhe kjo është më mirë. Kurse këtu ka pas janë ndjek praktika, ka është në përfshatra akoma ndjekin këtë praktik në të rasa. Në të rasa. Dhe në të rasa të pjevas, të rasa pesre, të rasa të mirë. Edhe? Ashtu ka pas janë ndjek këtu kjo praktik. A thot, e mjëlla dhe e lash ashtu. I hoqë tjetër thot, pra, edhe kemë më shenjë një. Më thonë në qovë se kthehet koka nga kiblja, ftyra, më thonë tje i kthehet nga kiblja, ftyra kthehet nga ana e kundër të kiblës, kjo nuk është e jenë njërë. Zotin Arrujt. I tje të thotë, unë e kthesha nga kiblja, a në kthehet nga kokën të efa. Unë e kthesha 3-4 herë kërë mua betë, dhe e sa fund fare pashqet, si kur po i ditë dhe gjak nga munët edhe nga goja. Zotin Arrujt. A dy, në këto momente, dalin fanë gjonat. Po që robi mirë, sigur së thamë, sigur të duke e gjumës. Qëtësi. Ju thëmbit Allahu i lëdina amenën bil qawli thabiti fi hajati dunja o fi l'akhira. Allahu subhanahu wa ta'ala do t'i forcoj besimtarë. Do t'i forcoj në të momente dhe u jaki qëtësi. Nuk kanë frytë, asë nuk bohën pishmor për ati që kanë lënë. Nga dynjoja të. Pra të gjeni qëtësi. Vlezën dashë, duhet që dhe në nuk për këtë ditë. Duhet që me punu për këtë ditë. Po e deshe vete tate, ta mëllësh me punë të mirë, me mëllë të mirë, atëre punë mirë. Jepë sa të ka. Lutë jo Allah, Subhana Hu Teala. Ajë që do me pas mëllën e kejtëve, ta shtoj zulumin sa më shumë se do e gjejë. E Zotin arrujt. Mirë po, shenja e keqe në dynjot nuk është shenja mirë në akiret. Mos presi njeri që do të futet në gjenet pa hesab. A i cili nuk e mbyllë, nuk den mirë nga dynjoja, mos presi ditë në kiametit se ka përdar mirë. Se që këtu japin shenja. Ama i cili ka mbyllë mirë, ka fund mirë në këtë dynjot, atëherë me emrin Allahu Subhanu Teala shpresoj mirësi pa fund ditën e kiametit. Mirësi pa fund. Elusim Allahu Subhanu Teala që të na i fali neve gjunahet. Elusim Allahu Subhanu Teala na e bëj fundin ton të mirë. Elusim Allahu Subhanu Teala që na e sjellni marr të gjithë neve një fund të mirë para vdekjes. Elusim Allahu Subhanu Teala që na bashkojnë neve me të dërgumi në Allahu Muhammed sallallahu alaihi wasallam në xhenet. Elusim Allahu Subhanahu wa ta'ala që të na përgatitë edhe në dynjë dhe në ahiret. Elusim Allahu Subhanahu wa ta'ala ta bëjë rrezikun ton halal. Elusim Allahu Subhanahu wa ta'ala që të japi mirësi muslimanëve të gjithë ku janë. Sallallahu wasallam wa barik ala rasulina Muhammed wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.